Shikues ndëruar dal po televizioni, ju përshëndes, ju ftojtë ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Moti i keq i cili po vazhdon të prek vendin së fundmi ka sjellë ndërprerje të energjisë elektrike në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, një herazi dhe rrëshqitje dherash në disa akse rrugore. Rreshtet e shumta të shiut kanë shkaktuar rrëshqitje të dherave njerëz të bordurës sensore në rrugën e lagjes Kodra e Shtufit në Gjirokastër. Në vendngjarje shkuan më njëherë forcat e policisë, të cilët bllokuan rrugën dhe kanë kërkuar largimin e automjeteve të parkuara me të. Ndërsa sipas emergjencave civile bëhet me dije se rreziku është i panjohur për sa i përket pallateve të ndodhura pranë kësaj rruge. Për këtë arsye pritet edhe një studim më i holësishëm gjeologjik. Ata kanë kërkuar mos përhapjen e panikut pasi situata po mbahet në kontrol. Dhe në tjetër mund të gjej i cili po vazhdon të prek vendin ka sjellë ndërprerje të energjisë elektrike në zonën e Cepos, në Gjirokastër, Lungjëri dhe fshatrat e tjerë në Dropullin e Sipër. Ndërprerje të energjisë elektrike ka dhe në fshatrat e Tepelenës, si Buz, Luftin, Anozvios, Beqisht, Luzate e të tjerë, nërse mësojmë se ka patur rrëshqitje dherash edhe në rrugën Kolojnë Picar, duke bllokuar këtë të fundit. Punonjësit e shërbimeve publike dhe OSHE dollën në teren. Lëshojmë natyrën e informacionit në minutë e Gjermanisë, shoqata Skënderbeu ka festuar ditën e flamurit me këngë dhe recitime nga fëmijët e shkollës me të njëjtin emër të drejtuar nga Donika Zonja dhe stafi i shoqatës. Në mënyrë të Gjermanisë, më datë 20 nëntor 2022, shoqata Skënderbeu ka festuar ditën e flamurit me këngë dhe recitime nga fëmijët e shkollës me të njëjtin emër, të drejtuar nga Donika Zonja dhe stafi i shoqatës, Skënder Berisha, Klejt Zyla e të tjerë. Manifestimin e hapi Zonja Donika Zonja, e cila i bëri homazh themeluesit të kësaj shoqate, patriotit Stefan Tirana, për kontributin e tij të pakursyer deri në fund të jetës së tij. Në emër të këshillit organizativ të Kuvendit Kombëtar Shqiptar dhe bashkëkryetari i këtij këshilli, përshëndeti inxhinieri, jurist, publicist dhe shkrimtar i njohur zoti Dashamir Uruçi. Nga Athina në këtë përvjetor u duart Rokit. Përshëndetja dhe veprimtaria patriotike e mësueses së shkollës shqipe Zonja Lefteri Metkaj. Nga Shqipëria merrte pjesë zoti Aristotel Petro, patriot i çështjes kombëtare dhe njerëzi, drejtori i Radio Televizionit Al po në Gjirokastër, e cila është një dritare debati të hapur për diasporën shqiptare dhe troje tona. Ai shoqërohej nga zonja e tij Kamela Petro. Nga Tirana, poetja Kozeta Zevalani përgëzoi organizatorët për këtë manifestim kulturor me rastin e pavarësisë. Fjala e përshëndetjes ishte edhe për zotin Sen Tahiri e të tjerë, ndërsa nga Italia merrnin pjesë Anisa Karagjozi, Ardita Liaj, Suzana Hysi dhe Petrita Liaj. Në fund u dhan certifikata mirënjohje për aktivistë shoqëror, ndërsa zoti Dashamir Uruçi i dhuroi shoqatës Skënderbeu për aktivistat e saj disa kopje të librit të tij të fundit për MMD-n. Mbetemi tek e njëjta temë, një program të ngjeshur kulturor dhe kombëtar, nxënësit e shkollës shqipe Kongresi i Manastirit në Chicago kanë organizuar festën e flamurit. Me një program të pasur kulturor kombëtar, nxënësit e shkollës shqipe Kongresi i Manastirit në Chicago kanë kremtuar festat e nëntorit. 28 nëntorit, ditën e flamurit kombëtar, po përkujtuan dhe ditën e alfabetit të Kongresit të Manastirit 22 nëntorin. Në qendrën kulturore kishin ardhur prindër, veprimtarë dhe mësuesit e shkollës për të kremtuar bashkërisht festën me moton se nuk ka tjetër ade. Të veshjet shqiptare, të veshur kuqezi dhe me tingujt recitimet dhe këngët shqiptare, që është bukur shqipi shtonin duart rokitjet. Programi festiv nisi me një fragment të kohës së Ismail Qemalit dhe popullit shqiptar para flamurit kuqezi në ditën e pavarësisë në Vlorë, ku defiluan artistët e vegjël duke begatuar festimin me recitime, këngë dhe valle shqiptare. Për rëndësinë e kësaj dite të madhe kombëtare ka folur dhe drejtoresha e shkollës Qendresa Ibrahimi. Kjo ditë e bekuar për kombin shqiptar ka qenë dhe do të jetë në tër kombin ton, kudo që jetojnë dhe këtu në Amerikën e Largët në dheun e tyre të dytë për ne. Simboli i bashkimit, krenarisë, qendresës dhe vendosmërisë për liri dhe pavarësi të dheut ka theksuar Qendresa Ibrahimi. Në këtë manifestim morën pjesë dhe aktivistë të njohur të këtij komuniteti mjaft aktiv në SHDA. Shqipëria është një ndër vendet me rritjen më të lartë të çmimeve. Ndryshimi vjetor i matur nga indeksi harmonizuar i çmimeve të konsumit në muajin tetor është 8% nga gati 12% që është përmesatar në Bashkimin Evropian me 27 shtete. Edhe pse të ardhurat shumë herë më të ulta, Shqipëria renditet pas Zvicrës, Islandës, Francës, Spanjës dhe Maltës për sa i përket çmimeve të larta.
Instituti I Statistikave bën me dije se rritja më e madhe e çmimeve prej 13.7% është shënuar te pushimet dhe pijet jo alkolike. Më pas rendite transporti me 12.9%. Në këto dy grupe ka ndikuar rritja e çmimit të karburanteve që prej disa muajsh tashmë ka pasur shtrëngim të konsiderueshëm. Më pas listohen mobilim, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje me 6.5%, pije alkolike dhe duhan me 5.1%. Qira, ujë, lëndjekse dhe energji me 4.9%, veshje dhe këpucë me 3.9% dhe të tjerë. Duke filluar nga janari vitit të ardhshëm, Banka Tregtare dhe Agjencia Kombëtare e Informacionit do të nisin ndërveprimi midis portalit e-Albania dhe platformave bankare të internet banking. Përmes këtij ndërveprimi do të mundsohet kryerja pagesave të tarifave për shërbimet e ofruara nga e-Albania direkt nëpërmjet llogarive bankare. Burime nga sektori bankar bëjnë me dije se ndërveprimi do të bëhet me një autentifikim të veçantë të klientit për hyrje në platformën e-banking nga e-Albania, e njëjtë me procedurën që ndiqet për akses nëpërmjet faqes apo aplikacionit të bankës. Kjo do të shërbejë si një filter për të mbajtur të sigurta të dhënat e klientëve. Në fakt, platforma e-Albania gjatë këtij viti ra pres sulmeve të hakerëve iranian, çka tregoi se të dhënat e qytetarëve nuk janë të sigurta, sa qeveria ka pohuar vazhdimisht. Sulmi kibernetik krijoi një bllokadë duke paralizuar shërbimet e e-Albanias për disa javë. Institucionet bankare rezistuan këtë vit presionit të qeverisë për të nisur një ndërveprim me e-Albania. Shkak ishin shqetësimet për pasigurinë e informacioneve dhe të dhënave të klientëve, çka do të rrezikonte seriozisht këta të fundit. Lëshojmë natyrën e informacionit, vetëm në 2 ditë 25 institucione të vendit kanë bërë 27 prokurorime për blerjen e 76 biletave për udhëtime jashtë vendit. Në datën 18 nëntor janë shpallur plot 22 prokurime për blerje biletash me destinacione të ndryshme të administratës në të gjithë botën. Vetëm në 2 ditë 25 institucione të vendit kanë bërë 27 prokurorime për blerjen e 76 biletave për udhëtime jashtë vendit. Në datën 18 nëntor janë shpallur plot 22 prokurime me blerje biletash me destinacione të ndryshme. Në një kohë kur qytetarët po përballen me rritjen e kostove të jetesës për shkak të krizave të njëpanjshme, administrata nuk kurset në udhëtimet jashtë vendit. Në vetëm 2 ditë 25 institucione të vendit kanë hapur pikërisht këto prokurime për bileta. E ndërsa vetëm në datën 18 nëntor janë bërë 22 prokurime për bileta udhëtimi me destinacione si në Belgjik, Greqi, Itali, Francë, Gjermani, Bullgari, Rumani, Marok dhe Armeni. Në datën 21 nëntor deri në mesditë u hapën 5 tendera për fluturime me destinacione Belgjik, Holland, Austri dhe Spanjë. Sipas dhënave të Agjencisë së Prokurorimit Publik, destinacioni më i kërkuar nga administrata është itinerari Tiranë-Belgjik-Tiranë me 11 fluturime në total. Destinacioni i dytë që është kërkuar është Italia, më pas Armenia dhe Greqia. Nëse 76 bileta do t'i llogarisim vetëm me çmimin minimal, kjo do të thotë se nga taksat e qytetarëve do të shkojë mijëra euro për udhëtime të administratës. Emergjenca për të plotësuar nevojat e tregut të punës me punonjës të huaj po rritet me shpejtësi muaj pas muaj. Për shkak të emigracionit të lartë të fuqisë punëtore, vendas edhe nga ana tjetër nga rritja e kërkesës për të prodhuar në Shqipëri pas pandemisë COVID-19, por edhe luftës në Ukrainë. Emergjenca për të plotësuar nevojat e tregut të punës me punonjës të huaj po rritet me shpejtësi muaj pas muaj për shkak të emigracionit të lartë të fuqisë punëtore vendas edhe nga ana tjetër nga rritja e kërkesës për të prodhuar në Shqipëri pas pandemisë COVID-19 të luftës në Ukrainë. Sipas dhënave nga Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive, gjatë 9 mujorit 2022 kanë marrë leje pune 5233 shtetës të huaj. Ky numër ishte 4% më i lartë se gjithë kontratat e punës që u dhanë për të huajt për vitin 2021. Deri në fund të vitit pritet që të lëshohen në një sasi e madhe leje shëndrimi për puntaj të huajve, nisur nga kërkesat e larta që bizneset në sektorë të ndryshëm të ekonomisë kanë bërë tek agjencitë e punësimit. Të dhënat më të detajuara nga AKPA tregojnë se punojësit e huaj më së shumti vinë të punësohen në industrinë përpunuese, në sektorin e ndërtimit, në bujqësi dhe në peshkim. Vitin e kaluar 16% të lejeve të punës u lëshuan për shtetet turq, egjiptian, filipinas dhe indian. Punojës nga këto vende u punësuan kryesisht për industrinë fason, tik dhe ndërtim. Vitet e fundit, sidomos pas pandemisë së COVID-19, biznesi në gjithë sektorët ka shpallur emergjencën për punojës. Kjo u theksua sidomos këtë vit pasi një val e madhe migracioni u theksua në moshat e reja. Njemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota.
Një ngjarje pakëndshme ka ndodhur në Francë, ndërsa protagonisti I saj ka qenë pikërisht presidenti Emmanuel Macron. Ai është goditur me shuplak nga një vajzë, ndërsa I afroi turmës së njerëzve. Menjëherë kanë ndërhyrë truproja, të cilët kanë larguar presidentin dhe kanë neutralizuar vajzën që goditi këtë të fundit. Pamjet e sulmit u bën menjëherë virale në rrjet, ky është sulmi I dytë ndaj tij pas atij me vezë rreth një viti më parë. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë rënë dakord që liberalizimi I vizave për Kosovën të hyjë në fushi më 1 janar të vitit 2024. Dakordësia u arrit pas një takimi të këshilltarëve për viza që u zhvillua në Bruksel. Kjo datë ishte kërkesë e Spanjës, një prej 5 vendeve të BE-s që nuk e njeh ende pavarësinë e Kosovës. Ndërsa Çekia, e cila aktualisht udhëheq presidencën e BE-s, kërkoi që liberalizimi I vizave për Kosovën të hynte në fushi Më 10 orë të vitit 2023, por ky propozim nuk u pranua javën e kaluar pasi Spanja e më pas dhe Slovakia e Suedia paraqitën vërejtje dhe kërkuan, siç thanë, sqarime shtesë. Sipas propozimit të miratuar, hyrja në fuqi e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës do të nisë në kohën kur të jetë funksional sistemi I udhëtimit ETIAS, por jo më vonë se më 1 janar të vitit 2024. Miratimi I këtij propozimi do të jetë në renditje në takimin e ambasadorëve të vendeve anëtare të BE-s. Liberalizimi I vizave do t'ju mundsojë qytetarëve të Kosovës të udhëtojnë lirshëm me atë që njihet si zona Schengen e që përbëhet prej 26 shtetesh europiane. Pakënaqësia duke se porritet brenda Rusisë për konfliktin në Ukrainë dhe ekspertët kanë diskutuar nëse Vladimir Putin mund të rrëzohet. Korrespondenti veteran I Moskës, Owen Mathis, tha se presidenti rus nuk do të ishte në gjendje të bjetonte politikisht një katastrofë ushtarake në teren, si për shembull nëse Kremlini do të detyrohej të kthente tokën e marrë në vitin 2014 në Ukrainë. Por ai parlamentoi se alternativa ndaj Putinit është më e frikshme se lideri aktual, ajo që nuk dëshironi, ajo që është më e rrezikshme se situata aktuale dhe më e rrezikshme se Putini, është një situatë revolucionare brenda Rusisë ku Putini bie, ka thënë ai. Gjithashtu shtoi se opozita ndaj Putinit përfshin nacionalistë që në fakt janë shumë agresiv se vet Putin. Mathias u shpreh se Putin tashmë po fitonte me diplomacinë e tij tronditëse dhe kishte arritur shumë larg me këtë të fundit. Kemi përjetuar në fund të këtij edicioni informativ lajmash, unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj, bashkë nga miqtë, më pafshim.